pozëm për ambicien, për gjurëmën që duhet dënë për të ardhme në afer dhe të largët të Partizanit, që do të duhet sot të shvekimi të UEFA Conference League, për balë kundështarit të Maltez, Marsa Slot, duhet sot në Takali, në Centenary Stadium, dhe shvekimit, pas të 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 shvekimit, pas një stadium që është në ndërtim ende. Presim ende për shërbimin e parë të gjyqtarit nga Maqedonia e Veriut, sigurisht që ndryshimet në formacion. Iaku vjen vështirësia e parë dhe starton në Marsaslok Partizani, ndeshja e aktimit kujtoi ndeshja e parë në Elbasan Arena e mbyllur 1-1. Dorëzohet Murataj, një tjetër lajm jo për Partizanin, ndoshta Ismaili, ai që pritej të ishte titullar në rast se Murataj nuk do të ditë përpara. Po ndoshta Mehmeti, ndoshta Mehmeti mos. Edhe Mehmeti, kaq është Mehmeti ndryshon diçka tani në mes fushës të Partizanit. Jo, është ndërim kokë në kokë. Që hadroj me një preke, Bicuka me një preke për tek Cara për të zonë, Zara del Drobnjak! E mbyll pasqyrën e portës, kjo ishte një rast i shkëlqyer, minuta e 12. Se vjen me një qarkullim të dëndur topit, me një vertikalizim në zonën e repsis, ku aty dominojnë të dy sulmuset e Partizanit, dominojnë me shpejtësi me treshen e qendrës mbrojtjes. Dhe ja ku vinë me shpejtësi Maltezët, pikërisht me Igor, kjo goditje e Jurit, nga një distancë gjashtë me atë me të cilën shënoi golin Elbasan, do shikojmë të si mirë, ne shohim se si zbritën pra. Shikoni çfarë diagonale kërkuan brazilianët e sulmit, që janë Alex Tang, Igor Goyart dhe Yuri, të cilët edhe individualisht janë lojtarë shumë interesant, nga Azia mund prodhojnë diçka. Po në prekje për tek Cara, luajnë mirë mes tyre. Krijojnë hapësi rrapa që vrapon drejt zonës dhe njëherë kërkohet Ali Bicuko që del traversa. I mohon Partizanit golin e avantazhit në minutën e 27, një aksion model kërkuli dhe me lojnë e murit me Carën, vertikalizimi ti në kohën e dur, edhe pse mund të këtë pasur një pozicionet, por ishte aksion model. Nështë ashtë mënyra pra shembulli se si Partizani duhet të kryoj aksionet, disa aksione, duke shfaqur këtu dhe boshtukun që në ekran. Sigurisht, po... Shkëtë shumë pranë zonës kundështare. Rapaj, provon tani këtë goditje, Drobnjak në dy kohë, ndalon, tjetër mundësi e mirë për Partizanin. Dytë që Rapaj godet njerë në ndeshin e parë dhe nuk u kontroluar topi nga portieri, edhe në këtë ndeshje duhet të godasë. Samsira, goditje të kuadrat, fund të fundit janë ato që kërkohen në këtë loj, pa to. Kërkohen të rritin ku Maltezët, të nga trojnë lojtarët tamë dhe Juri ka mundësi, Juri për skuadrën e Marsa Slot, goditje ati travers, travers dhe ishte një gjë që mund të eliminoj dhe duhet të eliminoj. Si ka përbuar në aftësit e tjetë se trau i mundësit e stërshtat nga Bicuka, topin e tërkoj i jashtë portës, dhe në trau i si i të sport, do të topin brenda saj, me të të cësit e ju i të rishfaqë, ratë të rikora në të përndeshje, dhe është aji që banë, gjallë shpresën e skuadës. Arita të kërët e kadrojë, kërët një pasim në zonë, shkot të këcara, dhe 1-1, 1-1, minuta e 28, vetëm 2 minuta ka zjatur avantazh i Marsa Slok, Jaku Shënon, të të cara, goli ti, nëndë evropiani, cili, këthen tani faktorin psikologjik të Partizani. Me në shumë i vështirë për Partizani, zonë mos pas golit kemi parasysh që vjen nga një, ishte një moment goditës madhe psikologjike. Dhe një aksionit t'il, një shërbimi i mrekullueshëm i adroj në zonë, dhe aji instinkt vrasës i prej sulmuesit të Carës, i cili duhet këto instinkte i ka në bagazhin e ti dhe duhet i vënë në shërbim të skuadrës. E kërkoj topin të adroj, Agire, me më shumë guxim tani Maltezët topi që shkon në zonë, se mbene një moment, Gull Alex, rrisht e Kagire që ka shumë apsirë dhe provonë harkimin në shtydhën e dytë, kjo goditje me kokë, Qirko! Qirko, por kjo situatë nuk duhet të ndodhë dhe nuk duhet të humbë me eksperiencën e ti zgura, nuk duhet të humbas kundështarin atë mënyrë. Ka goditur Igor me kokë, shkon tani të Bugjela, ishte Bugjela e që shkoj për para me shpejtësi pasimi të kadroj që ka apsirë e këtë në qendrë, Mehmeti, mund të godasë Mehmeti, topi që mëndë aty e Bicuka, qëfar ka umbur? Që erdi si pasojnë një aksionit të shkëllqyër. Juve thatë që Rapaj nuk me pason e pason, por Rapaj priti kohën e dur për të bërë atë pas me, për të pasur sa më shumë njerës në zonën e repsis. Në shikoni, Mehmeti që provon goditjen, topi devjojt e këtu Bicuka ato duhet të bënda shumë më mirë kishte për të Rapaj. Provon sërish Rapaj t'jafrojt zonës me mënyrën e ti, Rapaj kërkon të ndryloj, Rapaj, Rapaj, kjo goditje, Drobnjak!
Ka dalë momentin e fundit i ka mbyllur pas qyrën e portës. Tre dritare të sinocimeve, nuk do të ketë sinocime të tira deri në fundin e Kosovë, e kundës a shëmë një të përtimi fantastik të rapaj të cikë, momentin e fundit, momentin e fundit mund të bëndë të diqka. Sërish Mehmeti, lëviz me mënyrën e ti, Mehmeti kërkon të kaloj, Mehmeti driblimet e ti, kërkon më ti kombinimin me mba, po adrojnë, topi që përplasit e kundështarë, të dhe njerë Mehmeti, tjetër top interesant, Toni është adroj, pasimi dhe, 2-1 Partizani, 2-1 Partizani, në minutën e 92, në minutën e 92, Albert Skeko, që këtu tani i jep të drejt, zgjidhjeve të trajnerit të ti, është kjoj goli gatuar nga dy lojtarë që Partizani ka investuar shumë, nga Mehmeti dhe nga Keko. Posh linjës e topit, Keko është për të theksuar asës të dyti handrojt, me shumë zgjuarësi, me shumë altruizm, bënë gjën e dur, mund të godiste dhe vetë, shikon shokun e skuadës që është i vetëm me portën e posh atisur dhe këtu Keko. Sa të mundet. Dhe ka ardhur vërshëndima e fundit, Partizani kalon në raundin e dytë në UEFA Conference League, 1-1 ndeshja e parë në Elbasan Arena me Marsa Slok, këtu janë lutjet falënderuese të Maget. 2-1 sot shënoi Juri, ai që shënoi dhe ndeshën e parë duke futur në një ngërçë edhe psikologjik Partizanin në të 46-ën. 2 minuta më pas Tedi Cara me një gol shumë të rëndësishëm arriti të barazonte 1-1 dhe në minutën e 92 duke treguar edhe karakter dhe forcë dhe cilësi, Keko arriti të shënonte një gol kualifikimi që për Partizanin vlen shumë.